Ndërruar e shkuas, do zhvillojmë biset në studio me ish këshiltarin e Kryeministrit Berisha, zotin Glori Hysi. Zotin Hysi, falendej gjithë kohën dhe zhvillojmë këtë biset së bashkë. Darim të zjetë në Kosovë, ju jeni njës i mirë i geopolitikës, jo vetëm në rajon, por edhe në barë Evropën. Zjetë e fundit Kosovë, ende nuk është certifikuar rezultati, por ka një... është bërë një amullim, faktë, ndonë se kushtetuta disa gjëra i katet sakta, sepse Hashim Thaçi thot, jam mund fituar si zgjedhjeve, ndërkohë që opozita është bërë pozit. Tani, në Kosovë, përfunduan me sukses zgjedhjet, nga këto zgjedhje kemi lajmë të mirë, një lajmë shumë të mirë, dhe kemi dhe disa elemente që do thoshja ngrenë disa shqetësime dhe ngrenë disa problematika cilat duhet adresojnë me kohën. Cili është lajmë i mirë? Lajmi mirë është që qytetarët e Kosovës, edhe politikanët, edhe qeveria, edhe forcat e opozitës, treguan një maturitet të jashtëzakonshëm, zgjedhjet u zhvilluan në një klim thellësisht demokratike, të qetë, pa incidente, dhe në përputhje të plot me standardet ndërkombëtare, ashtu siç u konfirmuan edhe nga interlokutorët dhe nga partnerët ndërkombëtar, duke filluar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, por edhe vende anëtare të Bashkimit Evropian, të cilat sa herë që u jepet mundësia, edhe sot kishte dalë ambasadori i Britanisë së Madhe, rikonfirmojnë standardin e lartë të këtyre zgjedhjeve. Kjo të dëshmon dhe njëherë që Kosova është me të vërtet një vend evropian që i respekton standardet e Komitetit Euroatlantik, një vend i cili me zhvillimin që nga momenti pavarësimit deri më sot, i ka treguar të gjithë skeptikve që populli i Kosovës, populli shqiptar i Kosovës e meritonte pavarësinë, e meritonte suverenitetin e shtetit të Kosovës, meritonte të zhvillonte atë qytetari dhe atë shoqëri evropiane që po zhvillon, meritonte dhe meriton të jetë pjesë e strukturave euroatlantike si një shtet. Po kush fitojnë Kosovë tani? Se gjithon fitoj populli i fituan zgjedhjet. Në vlerat ka një interpretim si një popull që beson dhe punon për të implementuar vlerat e këtij. Populli nuk është se doli në zgjedhje, në fakt bojkotoi. Përpara se të shkojë aty, duhet të them edhe lajmin e keq. Lajmi i keq është që në Kosovë ende edhe pas realizimit të suksesit të këtyre zgjedhjeve, u vërejtën fenomenet e traditës lokaliste familjare të lidhme personin në rezultatin e zgjedhjes. U vërejtën fenomenet e... Kulturë balkanike? Jo, së është kulturë balkanike, përveç historinë e saj, normal, Kosova është një shtetiri, do ketë ko që natyrshëm të kultivoj një tradit edhe në aspektin elektoral, por u vërejtë tradita e lidhjeve me liderin, drejtë për së drejti, dhe jo me platformën apo vizionin. Kjo është shqetësuese. Nga ana tjetër, shqetësuese është edhe fakti që shpesh partitë politike vijuan, siç kanë bërë edhe në vitet e mëparshme, t'i bazojnë aleancat apo mos aleancat, themi, pra mos krimin e aleancave, në konsiderata dhe kalkulime të tipit në qoftë se do të jemi bashkë, unë të jem kryeministri pavarësisht që jam një parti e vogël. Natyrshëm kjo logjika të thotë që nuk mund të qëndrojmë pavarësisht që ne shumë shpejt mund të kemi një qeveri e cila të bazohet të ketë kryeministër. Në Luksemburg qëndroi kjo për shembull. Jankeri, partia Jankeri fitoi zgjedhjet, kryeministri u bë një parti me 13 deputet. Do të ishte shumë herë më legjitime që partitë e opozitës, të cilat faktikisht i kanë fituar këto zgjedhje, pra, të kishin bërë një koalicion para zgjedhjeve, padyshim, nuk ka asnjë dyshim në atë, të kishin bërë një koalicion para zgjedhor dhe sot ato parti të dinin së bashku me vizionin e programit. Po pse është legjitim dhe koalicioni pas zgjedhor për shkakun? Absolutisht, ligjërisht është legjitim. Ne kur flasim gjithinë në aspektin politik, nga pikpamja ligjore. Partia e kryeministrit Hashim Thaçi siguroi më shumë vota në nivel partie së bashku me koalicionin e vogël që ajo kishte bërë. Dhe natyrshëm dëgjojnë zëra që kanë një sër përqasjes që partia e kryeministrit Hashim Thaçi duhet të krijojë koalicion me disa parti të vogla, ose përqasja e grupit të luftës, ata që bën luftën së bashku duhet sërish të krijojnë koalicionin e qeverisin. Nga ana tjetër është përqasja që partitë opozitës për sa kohë ju kundërvun qeverisjes,
për të gjitha ato arsye për konsumimin, për penges, tashmë pas 8 vjetë shpëtesis për atë Kosovës, çështje korrupsioni etj etj, këto parti nuk kanë asnjë arsye pse mos të jenë bashkë tani të qeverisin vendin, pikërisht me platformën që shpararosën secila më vete dhe tashmë të raakordojnë të bëjnë një program të bashkët. Ideja është që ligjërisht presidentja Tifete Jayaga ka mandatin për të për t'i ofruar mandatit partis politike, liderit partis politike, ose të koalicionit të kushtetuta, por në fakt, në këtë rast, me gjithë se nuk kemi koalicion parazjur, kemi vetëm koalicionit që bëri partia e Zotë Hashim Thaçi, liderit të asaj partie politike, e cila do të mund të garantoj krimin e qeverisë. Dhe si garantoj qeverin? Krimin e qeverisë e garanton ajo parti e cila ka në pamje të para, po ka si pasoj një marveshje, si ishte marveshje me disë tre partive të opozitës, një garanci më të lartë për të garantuar marjen e votave në kuvend të mjaftueshme pra shumicës në kuvend që është 61 vota. Po bëhet një loj ndoshta politika apo mediatike këtu, për shembull, opozita e sotme që u bë majorancë në Kosovë mund ta bënte koalicionin edhe pas përfundon të certifikimit, shkonte zoti Thaçi, do shkonte atje, nëse s'do i kishe votat, sepse kushtetuta kështu ka. Do shkoja Hashim Thaçi është thjesht një vones, votat nuk i ka. Jo, por nuk ka rëndësi ajo. Do shkoj. Rëndësi ka, po do kalojnë 15 ditë kohë ndërkohë që Kosova është janë gati votat e tjera. Nuk besoj se ajo është një problem. Këto parti politike të dëshmuan debatin që kanë ngjecur. Dëshmuan vullnetin për t'i dalë në opozit dhe për të kundërshtuar politikat e saktuara të partisë së zotit Thaçi. Në momentin që u pa rezultati zgjedhje, nuk ka asnjë lloj, për mendimin tim modest, nuk ka asnjë lloj problemi që këto parti të ulen, të bien dakord që me ato platforma tashmë të raakorduara, po, emrin e kryeministit të nominuar, me këto platforma të raakorduara, të përafrojmë programe, tashmë të qeverisim, pikërisht për të bërë ato që ne kundërshtuam partinë në pushtet, sepse si bënde dot. Kështu që nga pikpamja politike kjo nuk ka asnjë problem. Po, nga pikpamja juridike. Nga pikpamja juridike ka një ngërt sepse kushtetuta e Kosovës nuk e përcakton siç është kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, koalicioni fitues ose partia me shumicën e votave asaj i jepet mandati. Por thot, i jepet asaj partie ose atij koalicioni i cili garanton krimin e qeverisë. Dhe çfarë kemi ne në këtë moment? Ne kemi partinë e zotit Thaçi me atë koalicionin e saj të vogël që ka rreth 212.000 vota. Katër partitë e opozitës së bashku bëjnë rreth 320.000 vota. Që në të gjitha vlerësimet, këto parti i kanë shanset shumë herë më të larta, ose i kanë të pa diskutim shanset për të kërë qeverisje. Nuk është logaritur post-gjedhjet këtu për koalicionet. Dhe për të marë besimin në parlament, në kuvendin Kosovës. Edhe si kur vendvendosja mos të dëshiroj të bëhet pjesë e këtij koalicioni, pavarësisht që ajo është pozicionuar që në fillim si një parti anti-Thaçi. Një parti e opozitës, bilesi ka qenë një partia më aktive opozitare dhe që e para që shprehu që në asnjë rast nuk do bëj koalicion me partinë Zotë Thaçi, edhe sikur të mos pranoj vetëvendosja të bëhet pjesë e këtij koalicioni, vetëvendosja mund të deklarojë që do ta mbështesë, por nga ana tjetër kemi edhe partitë e minoritetit, kështu që këto tre parti tashmë kanë shumicën e votave. Nëse këto do të arrijnë të bindin njërën ose dy bloqet e tjera të partive të minoritetit, këto e kanë shumicën për të qeverisur dhe kanë dhe legitimitetin për të qeverisur. Ja, kjo në asnjë rast nuk do thotë që dhe partia e zotit Thaçi dhe qeverisja Kosovës deri në këtë momente nuk ka meritat e saj, për këto vite të qeverisjes ka merita pa dyshim të vlerësuara, qoftë për sa i përket në nënshkrimit të marrëveshjes, e cila në një farë mënyre de facto dhe de jure bëri të mundur që Serbia ta njohë pavarësinë e shtetit të pavarur e sovran të Kosovës, bëri të mundur që këto dy vende tashmë sovrane të pavarura të fillojnë të stabilizojnë marrëdhënien midis tyre, bëri të mundur që serbët të hynë më së fundi dhe serbët që jetojnë në Kosovë, në veri të Drumit Ibër, të pranojnë sovranitetin e Republikës Kosovës të hynë në zgjedhje, dhe natyrshëm ka patur dhe merita tjera për sa përket disa projekteve të rëndësishme, qoftë infrastrukturore, që mund të përmendim edhe pjesën e rrugës Kombit dhe rrugët e tjera dhe projekte të tjera të realizuara me sukses, pavarësisht për plasjes politike dhe fushatës, apo çfarë thuhet në fushat, pa dyshim që edhe kjo parti ka ato meritat e saj dhe qeverisja e Zotit Thaçi. Por, natyrshëm, qytetarët e Kosovës në këtë moment votuan qartazi
që mandatin qeverisës ta ketë opozita me platformën e saj. Dhe në këtë rast duhet vlerësoj ose më saktë duhet të bëj edhe një koment sepse deri në këtë moment me sa kanë parë analistët apo gazetarët janë fokusuar te pjesa e pazarit, kush do të jetë kryeministër, si do bëhet, çfarë si do të kaloj nga pikpamja juridike, çfarë do bëjë Atifete Jajaga etj etj. Unë desha të ndalesha pak tek pjesa më thelbësore, programi i kryeministrit të ardhshëm, që do të jetë i të nominuarit Ramush Haradinaj, që pritet të jetë ose shanset më të larta janë të jetë Ramush Haradinaj. Nga sa kam ndjekur fushatën elektorale, besoj se programi i zotit Haradinaj ka qenë programi më cilësor për sa i përket politikave zhvillimore të Kosovës. Mos harojmë, Kosova ka shumë probleme, të cilat janë këto që duhen adresuar në një vizion apo një platformë paraelektorale, jo dhe jo pazari kush do të jetë kryeministri apo kush do të jetë kryetari i kuvendit. Çfarë probleme ka? Qytetarët e Kosovës, ose më saktë Kosova, zë një nga vendet më të larta në vendet me papunësi të lartë. Në grup moshën 15 deri në 24 vjeç, Kosova zë vendin e dytë në botë për papunësi. 55% në total janë të papunë, ndërkohë kjo vleft për femrat është 63%. Kosova në një farë mënyre për shkak të historikut, për shkak të zhvillimeve të diferencuara që kanë patur vendet tjera të rajonit, ndodhet më pas me liberalizimin e vizave, me ecurin drejt integrimit euroatlantik, jo për fajin e saj, natyrshëm. Të gjitha këto bëhen penges edhe për shkak të politikave që Serbia gjatë gjithë viteve që ishte kishte okupimin në Kosovë, ndoqi duke izoluar në një farë mënyrë Kosovën nga fqinjtë e saj, janë një minus për këtë shtet të ri, i cili duhet punoj më shumë se të gjithë të tjerët për të zhvilluar vendin, për të krijuar politika zhvillimore, për të punësuar këta njerëz, për të krijuar lidhje, marrëveshje, marrëdhënie rajonale, europiane etj. Etj. Të punoj për integrimin europian dhe njëkohësisht të zbatoj dhe ato standarde që janë të rëndësishme, të cilat i krijojnë i kërkon edhe komuniteti ndërkombëtar bazuar mbi marrëveshjet që Republika e Kosovës ka nënshkruar për minoritetet e tjera dhe për mbi gjithë këto, të arritë të bëjë dhe njohjen përfundimtare të saj nga Komiteti Ndërkombëtar, antarësim në organizatën e Komitetit Bashkëror. Të gjitha këto çështje vërtet të rëndësishme, kyçe, strategjike, këto kërkojnë një program vizionar. Dhe me aq sa e kam ndjekur unë programin e zotit Haradinaj, që mendoj i përafrohet plotësisht, ai program flet për krimin e 200.000 vendeve të punës, flet për rritjen e pagës mesatare, për shfrytëzimin e burimeve minerale të Kosovës, për zhvillimin, hapjen e perspektivave, për ulljen e papunësisë, për krijimin e mundësive që qytetarët e Kosovës të investojnë, sidomos diaspora, e cila deri tani, të themi drejtën, e kanë ndihmuar dhe me një sakrificë të jashtëzakonshme zhvillimin e Kosovës, të vinë dhe të investojnë për të bërë të mundur që Kosova vërtet të rritet me ritme të shpejta, të qëndrueshme zhvillimore. Kështu që unë besoj në këtë rast që siç e ka provuar edhe kur ka qenë herën e parë kryeministri Haradinaj, mendoj që do jetë një qeveri e suksesshme. Okej, okay, shkurtimisht publicitet, qëndrojmë ne do të flasim pjesën e dytë me zotin Hyçi dhe për zgjedhjet në Parlamentin Evropian dhe për shanset që Shqipëria ka më 23 qershor për marrjen e statusit vendit kandidat. Pas pak. Përsëri në studio me zotin Glori Hyçi. Zoti Hyçi, janë zhvilluar zgjedhjet në Parlamentin Evropian, pritet konstituimi, ndërkohë që ka një ngërçë, me aq sa ne po ndjekim zhvillimet, ju i njihni edhe më nga afër për kreun e Komisionit Evropian. Kush do të zvendësoj Barozo? Cameroni duket se jankerin e Luksemburgut, që ka qenë kryeministër prej 16 vitesh, ka vendosur rekord. Duket se gjërat aty kanë ngecur. Tani moralisht i takon zotit Juncker që të jetë presidenti i ardhshëm i Komisionit Evropian. Edhe nga pikpamja e rezultatit të shkëlqyer që Partia Popullore me fushatën që ajo bëri, por dhe me fushatën e drejtuar nga zoti Juncker, për herë të parë siç e dini në Bashkimin Evropian, fushatat u drejtuan nga ata që mendoheshin do të jenë presidenti i ardhshëm të Komisionit Evropian, i takon në të gjithë aspektet që ai të jetë presidenti i ardhshëm i Bashkimit Evropian. Çfarë thot traktati mbi themelimin e Bashkimit Evropian në këtë rast? Traktati thot që duke marrë në konsiderat rezultatet e zgjedhjeve për Parlamentin Evropian, pra shikojmë cila është forca më e madhe, ajo që arriti sukses në zgjedhje, atëherë Këshilli Evropian përzgjedh një kandidaturë, të cilën
pastaj ia çon Parlamentit Evropian për ta votuar me shumicën e gjithë anëtarëve të tij dhe për të zgjedhur si president i Komisionit Evropian. Në këtë moment që kemi Partinë Popullore Evropiane, partia numër 1 sërish pa asnjë ekuivok për një periudhë shumë të gjatë dhe vijon të jetë partia dhe platforma më e votuar politike në Bashkimin Evropian, nuk ka asnjë dyshim që udhëheqësi i fushatës së kësaj partie që është zoti Juncker dhe një ish kryeministër i suksesshëm, një deal breaker që siç e thon një europianist i madh, të jetë edhe presidenti i Komisionit Evropian. Tani çfarë ndodh në Bashkimin Evropian? Kjo nuk është një diçka për të marrë me një shqetësim të madh, se në fund të fundit Bashkimi Evropian, Europa e Bashkuar, që thoshim dikur, ka në themel të saj debatin, ka në themel të saj bargaining, negocimin, diskutimin. Dhe nuk është ashera e parë që Britania e Madhe të krijojë situata të tilla. Fatkeqësia është që këto situata nuk duhet të shkojnë deri aty, që të kërcënosh me largimin nga Bashkimi Evropian nëse zgjidhet një njeri i nderuar, një personalitet i nderuar siç është zoti Juncker, presidenti i Komisionit Evropian. Këtë e konfirmoi dhe kancelaria Merkel kur tha që kjo nuk është mënyra se si ne bëjmë punët këtu në Bashkimin Evropian, pra ne nuk kërcënojmë, ne ulemi, debatojmë, diskutojmë. Keni besim se do të zgjidhet Juncker? Të përfundoj këtë pjesën e Britanisë së Madhe, që një farë mënyre për të kuptuar që nuk është ndonjë ngërç i jashtëzakonshëm, këto gjëra ndodhin. Britania e Madhe në fillimet e Bashkimit Evropian qe skeptike ndaj Evropës së Bashkuar. Dhe nëse mbani mend nga historia, në vitet 50 krijoi edhe jashtë edhe brenda, krijoi atë tashu quajtur EFTA, European Free Trade Agreement Association. Dhe në fillim insistonte për një tregti të lirë mbar europiane, por duke par këtë bashkëpunim gjithnjë më të ngushtë të 6 vendeve të para që krijuan komunitetet evropiane dhe bazuar mbi konsiderata geostrategjike, krijoi dhe ajo këtë polin e saj evropian dhe përpiqej që në një farë mënyrë të ndikonte në liberalizimin e tregtisë duke parë dhe interesin e saj kombëtar. Megjithatë, pas disa viteve e kuptoi që ke një gabim taktik dalja nga mos hyrja në Bashkimin Evropian, sepse në fillimisht ishte bërë ftesë dhe Britaninë së Madhe, sepse këto vende u zhvilluan me ritme të jashtëzakonshme, duke liberalizuar tregtin, duke vendosur tregjet e tyre në disa standarde të përbashkëta dhe bazuar mbi ekonominë e lirë të tregut të atyre viteve, këto vende arritën rezultate të jashtëzakonshme. Dhe Britania që e para ndër vendet e EFTA që kërkoi antarësim dhe u antarësua në Bashkimin Evropian. Që në një farë mënyrë kemi një lloj retrospektive këtu ku Britania e Madhe tashmë për një figur e cili konsiderohet si pas për qasje së kryeministit Cameron federalist, pra një nga këta europian që do një integrim më të theluar në Bashkimin Evropian, një moment, si të thuash, shpre hezitim biles dhe në kërcënim që ne do largohemi në qovë se arin Europa aty ku ne nuk e duam, pra ne nuk duam një Evropë federale. Por, unë mendoj që nuk është kjo mënyra. Pse them nuk është kjo mënyra? Shkojmë programin e zotit Juncker. Në qovë se e keni ndjekur platformën politike që zoti Juncker shpalosi gjatë kësaj fushate, cilat janë pikat të ribashkojmë Europën, pra të ribashkojmë Europën, Europa është e bashkuar, kemi Bashkimin Evropian, por të ribashkojmë, jo, të ribashkojmë, si thuash, për qasjen ton për një hapësir të lirë, në paqe, të integruar, ku japim dorën njëri tjetrit e dhe e ndihmojmë njëri tjetrin. Pra, është një përqasje për ta ndihmuar për të bërë më mirë. Tjetër, për të rikonsolidojmë besimin e qytetarëve europian në këtë projekt i cili na garantoi paqen gjatë këtyre viteve, i cili na garantoi zhvillimin ekonomik gjatë këtyre viteve, i cili e ktheu Europën në një vërtet në një aktor global. Dhe pse e thot këtë, të rikthejmë besimin? Sepse, siç e shikoni, ekziston një skepticizëm, ekziston një parti ekstremiste, të cilat janë euroskeptike. Triumfuan disa parti ekstremiste, zotë. Kjo është më se e kuptueshme në një moment krize, në të gjitha rastet ekstremistët, fundamentalistët, gjejnë hapësirë në momente krizës, kur njerëzit janë të zhgënjur. Por, majoranca e qytetarve, shumica e qytetarve, nuk tentojnë të shkojnë drejt zonave ekstreme, drejt cepave ekstreme, por tentojnë të shkojnë tek ato platforma politike të cilat japin zgjidhje. Dhe cilat janë platformat politike që japin zgjidhje në periudha krizash? Platforma e qendrës së djathtë. Pse? Sepse beson në ekonomi eficiente, beson në qeverisje eficiente, beson liberalizimin dhe forcimin e kapaciteteve
individuale aftësive të jashtëzakonshme që çdo njeri, çdo sipërmarrës fshi brenda vetes, dhe duke i inkurajuar këto, ti ke mundësi të krijosh punësim të ri, të krijosh punë të reja, punë më të paguara, të krijosh vende të reja pune, të zhvillosh ekonominë, të vendosësh ekonominë në disa baza të qëndrueshme. Dhe kjo është sjellja, nëse analizojmë zgjedhjet nga pikpamja e sjelljes së elektoratit, kjo ishte edhe si thuash vlerësimi i mençur i qytetarëve europian, të cilët votuan në shumicë partitë e qendrës së djathtë dhe vijon sërish platforma e qendrës së partisë edhe partitë e qendrës së djathtë europiane, në cilën në Shqipëri është dhe pjesë Partia Demokratike, të triumfoi si platforma më e shkëlqyer që mund ta nxjerrë Bashkimin Evropian nga kriza, që mund ta vendos Evropën sërish në shinat e zhvillimit. Ka një farë skepticizmi zoti ysi edhe për zgjerimin e EBA-s. Duket sikur ka një farë skepticizmi. Tek ajo që thash, në qoftë se kriza shkaktoi një pjesë të qytetarëve ose shkaktoi tek një pjesë e qytetarëve europian të shkojnë në nivele ekstreme të politikës, qoftë djathtas, qoftë majtas, nuk ka rëndësi, natyrshëm një nga karakteristikat e këtyre niveleve ekstreme shprehet me shmangjen ose vendosen një pozit diferencimin e tjetrit, e ati që është jashtë, e ati që është nuk pjesë jona, dhe natyrshëm duke spostimin e probleme nga ekonomik, problemet aktuale vendese që ndoshta dështuan në vendet të tyre politikat saktuara ekonomike, si përshumë Greqia, Spanja, Portugalia, drejt bashkimit e Europian, se pas ka fajnë Evropa. Në fakt, kjo nuk është e vërtet. Jo vetëm se ka fajnë Evropa, po Evropa ka qenë motori i zhvillimit të tyre vendit, dhe Evropa ka qenë, dhe ai solidariteti evropian ka qenë ajo që i shpëtoi këto vende. Ja dhënë miliarda e miliarda, qindra miliarda euro për të shpëtuar këto vende. Greqia do të marrë sërish 40 miliard dollar gjatë kësaj periudhe. Kështu që 40 miliard euro që është, janë shuma të jashtëzakonshme për ringritjen e ekonomisë saj. Kështu që në një farë mënyrë, ajo Evropë të cilën këta ekstremist vëngisht, duke thënë kjo e ka fajin, ajo Evropë është ajo që i shpëtoi këto vende dhe ajo Evropë do të jetë në një farë mënyrë ai vizion, ajo shtys që do të bëjë këto vende të ecin sërish përpara me politika që ndryshë zhvillimi. Kurse për sa i përket pjesës së zgjerimit, do të thoja që në rastin e Shqipërisë nuk është tamam ashtu. Është krijuar një lloj këtu duhet të ndalim. Po, është krijuar një përshtypje që janë këto ekstreme, ja këto forca ekstreme në Bashkimin Evropian që pengojnë ecin përpara Shqipërisë drejt marrjes statusit të vendit kandidat dhe më tej hapjes negociatave. Kjo nuk është as pak e vërtetë. Së pari, statusi i vendit kandidat duhet marr kohë më parë. Shqipëria është vonuar në marrjen e statusit për shkak të problemeve të brendshme, dhe cilat kanë qenë bllokimi. Sot pse? Një sekond. Ka qenë qartësisht bllokimi që ju bë për një periudhë të gjatë rreth 2 vjet nga opozita e tërheshme që sot është në qeveri, statusi i vendit kandidat duke mos votuar ato tre ligje për të cilat insistonte Bashkimi Evropian dhe duke krijuar ato politika të konfrontimit ekstrem në vend. E pa, së pari. Së dytit, pse se morëm më vonë? Kjo forcë politike, e cila shkaktoi bllokimin dhe sa erdhi në pushtet, filloi të sulmoi opozitën duke i ngushtuar të gjitha hapësirat e saj demokratike. Po sot që s'ka bllokim, pra opozita sot s'po bën bllokim. Dalemi këtu. Ka një ecuri, ka një vlerësim, ka një track record thot Bashkimi Evropian. Pra nuk të vlerëson sot për sot meqense ulëm ne të dy këtu dhe ti po bën burrin e mirë dhe un po të bëj burrin e mirë dhe hajde ta jap. Jo, shikohet ecuria, se s'ke si e vlerëson ndryshe. Pra, sa ishin në opozitë bllokohen. Erdhën në qeveri gjë e parë fillove të ngushtosh hapësirat demokratike të opozitës, pastaj sulmove institucionet e pavarura, pastaj zhbëre administratën publike. What comes next? Çfarë duhet të presim? prap fajin e Tiranës pas jo, kjo ka qenë edhe kur ishin opozite kush kushtet. Deri në dhjetor të vitit 2013, kjo ka qenë arsyeja, sepse nëse shikoni mosmarrjen e statusit, mosmarrja e statusit nuk jep një shpjegim, nuk thot sta japim statusin se s'ke realizuar këtë pse, sepse në fakt Partia Demokratike në pushtet kishte realizuar gjithë ato reforma për të cilat ishin kërkuar dhe ishin nevojshme për një statusit. Dhe në dhjetor ju refuzua statusi me një farë justifikim, prit të shohim. Çfarë do shohim? Do shohim me ecurin tuaj si qeveri. Tani, natyrshëm, marrja e statusit do të jetë një lajm i mirë, shumë i mirë për shqiptarët, por në fakt është një lajm i vonuar. Duhet të shmangë. Është tashmë po bën 3 vjet
që Shqipëria nuk po merr statusin. Ne duhet të kishim hapur tashmë negociatat. Statusi nuk duhet të diskutojmë. Negociatat janë më të vështira, besoj, ëh? Jo, po stati negociatave është një stat shumë afër drejt Bashkimit Evropian. Statusi pak a shumë nuk ndryshon asnjë gjë në përfitimet apo në detyrimet që një vend, sepse si vlerësohet statusi, pak si ka realizuar gjithë reformat, tashmë konsiderohet si një vend me status vendi kandidat. Por po nuk hape negociatat, nuk je në një ecuri të shpejtë që atëherë të quash që unë vërtet po ecë drejt Bashkimit Evropian. Mos ta paraqyqoj zoti Hysi në eksperiencën tuaj, kam vërejtur dy herë dy deklaratat kryeministrit kur e kam pyetur zotin Rama, ka përmendur që ne nuk kemi vend islamik, ëh? Ndoshta kjo mund për mendimin tim edhe mendoj edhe shumë qytetarve vërtet të shqetësuar shqiptar me këtë blokim të statusit dhe mosecim për para me shpejtësim që duhet e cëte, ky është një qëndrim thellësisht i gabuar. Unë mendoj që qeveria shqiptare dhe të gjithë faktorët e tjerë që përpiqen të përdorin këtë kartë, nuk duhet ta përdorin më këtë kartë. Ky është një qëndrim jashtëzakonisht i gabuar. Europa nuk bazohet mbi diskriminimin e tjetrit për shkak të fesë apo bindjeve politike apo bindje tjera. Përkundrazi, Evropa, ashtu si dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, beson në një përfshirje islamik që është pjesë e Bashkimit Evropian. Por ne si jemi vend islamik? Kush tha që ne jemi vend islamik? Me shumicë, për shembull, muslimanë. Shqiptarët dhe Shqipëria është vendi një nga vendet më sekular të Bashkimit Evropian. Jo, ne kemi atë gjermë të shtrejt, ne kemi bashkëtisën fetare dhe këtë jemi krenar. Në qëse i referojmë i censusit të fundi shqiptarët, Shqipëria është një nga vendet më sekular, një nga vendet me jo vetëm tolerancë, harmoni të jashtëzakonshme fetare. E pra, këtë e kemi. Në Shqipëri, në një realitetin, nuk ekzistojnë situata, si kurse nuk ekzistojnë edhe në Francë, që edhe aty feja mendohet si një trashëgimi. Si jemi jo, si shumicë muslimane, këtë sensë. Tani, dhe njëherë, në kriteret për antarësim nuk ka në asnjë lloj raporti prioritetit Bashkimit Evropian. Bashkëbisedimi nuk përmendjen çështje të besimit përveç se liri e besimit, nuk përmendjen çështje të përkatësisë së besimit përveç se garantimi kushteve për të gjithve, për të shprehur, për të shfaqur, për të besuar në atë që kanë edhe për të zhvilluar marrëdhënie të tyre me Zotin. Kjo është një gjë që nuk i përket shtetit. Shteti krijon kushtet që askush mos jetë diskriminuar. Por harta tregon kundër. Por përmenden çështjet që kanë të bëjnë me kriteret e Kopenhagit, demokracia, shteti ligjor, lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Atëherë mos të gjejmë justifikim meqense ekziston për shkak të krizës një tendencë në Bashkimin Evropian që parti ekstreme të përfitojnë nga kjo dhe të dalin me platformat e tyre anti-kriz duke i vënë gishtin Bashkimit Evropian, të mos përfitojmë ne për të hequr atë barën e përgjegjësive tona, duke thënë, a, po ne i bëm, por tani Bashkimi Evropian s'na jep se jemi shtet musliman. Kjo nuk qëndron, kjo nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Jo, po Turqia ka kaq vite që po pritet dera tani, Turqia është një rast tjetër që edhe këtu ka një paragjykim. Turqia nuk është se nuk po përparon pasi është një vend musliman. Mos harojmë që Turqia është një vend i stërmaf. Së shpejti Turqi do të arrijë 100 milion banorë. Në termat e studiusve të politikës së Bashkimit Evropian, Turqia është e mbipopulluar, është shumë bujqësor, është shumë e prapambetur. Pra nuk është feja ajo që i shqetëson në rastin e anësimit të Turqisë në Bashkimin Evropian, dhe unë të garantoj që s'është ajo, në qofë se i referohemi faktit që në mënyrë, si thuash, simbolike, për me dhe shpesh që qyteti me i madh i Turqisë, jashtë Turqisë është Berlini, që ka 4 milion Turqë, ata janë individ qytetar të Gjermanisë, janë musliman, praktikojnë besimin e tyre, punojnë për dytë, shikojnë bizneset e tyre dhe nuk kanë asnjë problem në shoqërinë që jetojnë. Por, Turqia ka këto probleme. Një sektor të madh bujqësor. Në qoftë se ti ke 50% të popullsisë që merren me bujqësinë, ndërsa në Bashkimin Evropian janë vetëm 2-3% të popullsisë që merren me bujqësinë, ku do vënë këta individ në rastin që ti hap tregun dhe kushtet e punësimit të bujqësinë janë shumë të mira në Bashkimin Evropian? Do kesh një dyndje e cila do të krijojë një stresim të madh për ekonomitë e këtyre vendeve. Një, e dyta, një popullat jashtëzakonisht i madh. I gjithë Bashkimi Evropian është vetëm 400 milion banorë. E përfituroni të absorbojë 100 milion banorë të tjerë, të cilët nuk ndodhen në gjendje të zhvillimit ekonomik. Tjetër, Turqia. Ky është ka, po thonë, nga 400 milionë, 100 milionë është Turqia. Në të gjitha negociatat dhe
dhe shkëmbimi ka pasur në Bashkimin Evropian, një sër kushtet që kishin të bënin me kriteret e Kopenhagenit. Dhe në fakt kemi pasur reforma të jashtëzakonshme në Turqi, sepse e keni parasysh strukturën e shtetit Ataturk me pushtetin faktik që kishte ushtria, por pa dyshim që në kohën e Ataturkut të madh, kjo ishte parë si një zgjidhje pikërisht për të shkëputur Turqin nga ajo perandoria e vjetër apo nga një shtet i prapambetur islamist, dhe ju la ushtris, një pjesë e madhe pushteti për shkak të natyrës së saj më sekulare. Por kjo nga ana tjetër shndrohet në ngërç në këtë periudhë, që, ose nuk themi sot, por në periudhën e më vonshme, natyrisht më shndrua në ngërç, sepse këtu vendosej një paradoks mbi demokracinë. Përsa ko individët zgjedhin këtë parti politike drejtoj, atëherë si mund të ketë fuqi më të madhe ushtria. Kështu që të gjitha këto Turqia duhet i zgjidhte përpara se të ecte me procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Kështu që në farë mënyre, të gjitha këto kanë të bëjnë me kriteret e Kopenhagenit dhe nuk ka as pak çështje e përgatitjes. Okej, kam jemi pothuajse në limitë, po na pres kolegët tante te lajmet. A duhet që Bashkimi Evropian të ketë një projekt pilot për vendet e Ballkanit Perëndimore? Kam fjalën. Përjashto Kroacinë, janë shumë brapa si Shqipëria, s'ka marrë statusin, duhet të hapi negociatën, pas përpjekje, kemi Maqedoninë, kemi Malnezi, që pavarësisht ka përpjekje, kemi Kosovën, edhe Serbinë duhet ta lëmë pas. Pra duhet të jetë një projekt pilot sepse shpesh i dëgjojmë zyrtarët e Bashkimit Evropian, jemi të hapur, duhet ta ndarësojmë dhe Ballkanin Perëndimor, por ndoshta janë pak të vonuar me këto vende. Ky është projekti pilot. Marveshje e stabilizim e asocimit. Pra, procesi i stabilizim e asocimit... Projekt pilot që të e që mbaron shpet, jo e që zgjat më gjatë sësa Turqia, sa që u mërzit Turqia. Jo, projekti pilot të cakton objektivat, të cakton mënyrën si do t'i bësh, të cakton standardet. Atë në qovë se ti nuk arin të realizosh shpet, atëherë nuk është faji i Bashkimit Evropian. Projekti pilot është procesi i stabilizim e asocimit dhe pjesa tjetër integrimi, që çdo të thotë, e para. Ti pasi e konsoliduar, stabilizuar, ke krijuar, ke implementuar dhe i ke të qëndrueshme kriteret e Kopenhagenit, Bashkimi Evropian të kërkon të shuash edhe kontradiktat që mund të kesha problemet me fqinjet, dhe nga ai moment të kërkon që të nënshkruash një marrëveshje juridike, një kontratë që quhet marrëveshje stabilizimi i asocimit, dhe të vijosh hapat e mëtejshëm në bazë të kritereve të reja, për që ka të bëjnë me administratën, me përputhjen e legislacionit e tjera tjera, vijon me stapa, me hapat e mëtejshëm, statusin e vendit kandidat, pastaj negociatat, pastaj rivlerësohesh e tjera tjera. Pra ky projekt është dhe është një projekt shumë i suksesshëm që është provuar qoftë me vendet baltike, qoftë me vendet tjera të lindjes, edhe vendet të Ballkanit Perëndimor, Kroacia arriti të realizojë me sukses. Por është provuar e njëjta përqasje edhe me rastin e Shqipërisë. Ishte pikërisht reformat e realizuara me sukses nga qeverisja e Partisë Demokratike kur ishte në pushtet, që bën të mundur marrjen heqje liberalizimin e vizave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Ai që projekti pilot u dha një listë me kërkesa të cilat duhet të realizoheshin, u realizuan, u liberalizuan vizat. Nga ky moment është e njëjta gjë edhe për procesin e integrimit evropian, pa dyshim që kërkohen standarde në shumë fusha më të larta, një punë më e thellë se sa liberalizimi i vizave, e cila ishte një çështje që kishte disa kapituj, ndërsa Bashkimi Evropian ka mbi 30 kapituj, të cilat duhet të realizohen, por ecuria nuk varet më nga nëse duhet një projekt i ri pilot apo nëse s'mjafton ky i vjetri, por varet nga sa jemi ne të zotët, sa Shqipëria dhe këto vende që janë në këtë proces të zotët për të realizuar ato kërkesa që janë të rëndësishme. Me përjashtim të rastit të Maqedonisë, duhet ta themi këtu që Maqedonia ka qenë një ngërç për shkak të disa problematikave të emrit të politike që ka me Greqinë, por në rastin e Shqipërisë është e qartë, është qartazi mos realizimi i standardeve. Dysi, falenderit dhe shpresoj të kemë dhe herë tjera, diskutojmë sidomos për zhvillimet në geopolitikën evropiane, po edhe për Parlament Evropian, se ndoshta të kemi zhvillime edhe në ditët dhe në muajt në vijim. Edhe unë ju falenderoj. Ishe kënaqësi, ishim me Glori Hysin, ndërruar dhe rëqëkues, ishë këshiltarën e kryeministrit Berisha. Si çdo mbrëmje, drini 10 që titut kryesor të orës 20 mi mbrëmë. Anertil, ti sot nga politika do të kalosh edhe tek botrori apo jo? Jeni gati për mbrëmje në sot? Jemi gati pas pak, keldemi po mpret bashkë me Jason, se do shojmë edhe ceremoninë dhe në pas ndeshjen e parë Brazil-Kroaci. Do t'ju ndjekim ndërsa shohim shkurtimisht disa nga zhvillimet, cilat të plota ju keni mundësi të ndiqni vetëm pas pak në edicionin qendror të lajmeve. Një avion në pronësi të një diplomati austriak është sekuestruar në një hangar pranë aerodromit të Gjadrit, është ky një zhvillim
I ditës së sotme, avioni ndërtuar në Shqipëri me pjesë këmbimi dyshohet se është i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike. Dërsa një rrjet trafiku droge duket se është ndaluar në Kosovë dhe Shqipëri, baza e kokainës ndodhej në Fushkuqe, por kreu i rrjetit Gzim Çela aktualisht rezulton që tjetë një person i zhdukur. Presidenti Nishani ka dërguar një letër presidentëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, pikërisht për të lobuar lidhur me procesin e marrjes së statusit të vendit kandidat, ndërsa kryeministri Rama vjen shprehet se Bashkimi Evropian mbetet një union i paparashikueshëm. Sali Berisha i ka kujtuar ambasadorit amerikan të agrituar në vendin ton batutën për motrën e Mimi Kodhelit, duke premtuar sot i shkoj deri në fund denoncimit i cili është bërë nga po ai disa javë më parë. Berisha tha se kush i mbron motrat Kodheli do të digjet buzë duar. Ndërsa do të flasim sigurisht edhe për startimin e kampionatit botëror të futbollit në Brazil, një eveniment i jashtëzakonshëm i cili mbledh miliona teleshikues përpara ekraneve të televizionit. Gjithçka do të ndodhë atje, por edhe emocionet do të jenë pjesë gjithashtu edhe edicionit tonë të lajmeve të orës 8. Në pjesën e intervistës së mbrëmjes nuk do të kemi një të ftuar, pasi transmetimet tona të drejtë për drejta do të fokusohen tek festa e Partisë Socialiste, tek 23 vjetori i kësaj force politike, tek fjalimi që do të mbahet nga ana e kryetarit të kësaj force politike, por edhe për të parë se cilët do të jenë personazhet e ftuar dhe gjitha zhvillimet që do të vinë prandaj. Ju pres pas pak. Faleminderit Drini. Ndërruar të shikues, natën e mirë, takojmë në tjera transmetime, qëndroni në Ora News.